Edhe në arqipeshkvin metropolitane të Shkodër Pultit u festuan sot Pashkët. Arqipeshkvi Angelo Masafra, që drejtoi meshën e mesnatës, u bëri thirrje besimtarve të jenë ndërtues të së mirës dhe paqes. Korrespondenti Plum Sulo njofton. Besimtar të shumë të umblodhën në mesnatë në katedralin e Shkodrës në meshën e shenjtë të Pashkëve, duke pritur me lutje dhe këngë ringjalljen e Krishtit, shenjë shpresës, besimit dhe ringjalljes. Arqipeshkvi i Shkodrës Angelo Masafra, i cili ullhoqi meshën, u shpreh se bota po kërcënohet nga lufta dhe bëri thirrje që besimtarët të punojnë për të qenë ndërtues të së mirës dhe paqes. Para se të vi se kam dëgjuar çfarë rrezikë mund të kemi për shkak të luftës në Siri, në Irak, e tashti këto rrezikë midis Amerikës dhe Koreja e Veriut, sa probleme ka. A dëshiroj të ecim drejt një bote më të mire, më të qetë, o drejt një luftë tjetër? E Zoti na liroft. Tëra duhet që të lirojmë, se cili mund të jetë antar e bashkëpunëtori, Zoti për paqe, nëse ka Zoti e paqe në zemrën. E kjo është urimi që u bëjë të gjithëve, që të përjetojmë festën e Pashkëve. Urimi të arqipeshkvit Masafra ju bashkuan sot edhe besimtar të shumë, të cilët edhe gjatë paraditës ishin të pranishëm në ceremonitë mbajtura në katedralin e Shkodrës. Gëzuar për shumë vjet Pashkë gjithë populli shqiptar. Du të uroj gjithë kombin shqiptar kudo që ndollen, të gjithë katolikët mbar botën, që ringjallja e Krishtit të sjellë paqe, harmoni dhe në vendet ku ka luftë. Gëzuar për shumë vjet. Pas pak ditësh, me 25 prill, besimtarët e Shkodrës pritet të përkujtojnë edhe një tjetër ngjarje të rëndësishme, 550 vjetorin e shtektimit për në gjenocan të Italisë të ikonës së zonjës së Shkodrës. Në vitin 1895, Këshilli i Katërt i Peshkovëve Shqiptar e shpalli zonjën e Shkodrës si pajtore të Shqipërisë. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Plum Sulo.